Andra e 11 vjeçari. Andra e Frank, kopshtar në shtëpinë e bardhë për një ditë. Frank është një 11 vjeçar që jeton në Virginia dhe deri më sot kishte një ëndër, të pastronte lëndinën e shtëpisë së bardhë. Djali i kishte shkruar Donald Trump një letër ku i shprehte dëshirën e tij të madhe. Djali është ftuar nga presidenti amerikan për të bërë kopshtar i oborrit të shtëpisë së bardhë për një ditë. Punë e bukur. Kjo është e ardhmja e Amerikës, ka komentuar presidenti i cili ka ndjekur nga afër punën e Frank për disa minuta.